Dashurmish, njerëzit zakonisht në periudhën e fundit të vitit janë më të prirur të dhurojnë dashuri tek njëri tjetri, janë më të prirur të jenë më tolerant dhe më paqësor me njëri tjetrin. E në fakt, ky është edhe misioni i emisionit ton Kacafytje Humani, i cili drejtohet, ju e keni parë tashmë, me një profesionalizëm të lartë nga gazetaria jone çështjeve sociale Pati. Ndërsa sot, në dallim nga erët e tjera, un kam kënaqësinë t'i ftoj vetë në studio të dy vëllezrit. E pra i presim Cenin dhe Con Bishën. Kusho! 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 Ku hija ime, ku? Falinej! Po këte duar të rëkitje nuk e du për vete, e du për këte! E dini pse? Se është robi me i shëmtut që kam pa një e në këtë botë. Që, që, që! Që si e ka sorati, si suflaqe e hongë me përgjysë, që! Qive, qive! E, ku ona ime mërtaj? A pra, se thasë të s'kishitarë, prani! Me që që i ka mund i shëmtuti kë i bukri, se jonë si qift më qift këse radhe, se ko mor vesh i mua bet, i ka mor i firë medaljonesh me naboj kalendar kë, pra më verë vjesh 2001 metë, co oni nu do për zotin e! Imaginoni që e vlajtë komë, e! Coni me tanga, më i me tarë turpë që e ke vlamë, ja! Ka fillu me në bojën e kështu, unë sa që është kjo fjallë, jo më bojën e qikë bronzato, i thote grusë, që kjo bronzato, kur mora veshën, bote kështu, losarë, më unë zi, që që e të... O gamërë! Që e losira, o gamërë! A, mama, ku t'ju si quat mo që nëzjet? Tu mush menja të shi, hapju shëshnizi, qik, hapju, hapju. I hapi mën shëshniz, me hapi mën shëshniz. Ej, ka njeri më të shumëtut, ka njeri më të shumëtut, edhe di ku vërdetu, na hynë shpi hajdutët. Ky doli kot të vuronda me moj që ka pdes ky. Sa e pan hajdutët që arë vrapi, me ej, kom hajduti! Edhe thoshin me vete, se kishin pakët hajdut në lagjin e Kaledoni, si qa këll, që atë ditë e lithë e baba ka shtylla tensionit, kam hajduti, ne! Edhe, falj, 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 i hapem mund më shëshnis, njeku i kom si shpirt, qar, i ku baba në bliu i qenë, po qër i qini më i, qar e qini, po të mosh i luan moshkull, ta qithësht, dil të qinin, qini on fix, të merë, të merë, kush ka lotën malë, mërë të në telefon, i orë para babën, lidhe qeni se na myti. Kjo ishtë të shtarë, zdit e gjo, erdi mas dy vjetës, ku ju një më shpi, e di qërë boni vakima. I ku qeni fare mra pa shpisma. Nuk dil të qeni më botë, për atë zotë, zdil të qeni ka shpia fare nga kolibja. Ma i menë që na boni në klysh, boni na tre kotelet papa me qeni. O, po fol... Njerë për këti. Po fol ti o i shumëtu të njës... U! Po kjo është budala krejtë me. Nuk do të me hikushtarë, e hongra unë. Nuk do të me hikushtarë, edhe muma s'jel i mikë. Edhe vje miku ke shpia dhe i thotë, a ty të komisionë që do bosh si budala. Unë jam budala, unë jam budala, ja bote kë. Po pra po, unë jam miku, s'ka nevoj me mbo mu si budala. Jam budala, jam budala, ja bote kë. I tha momës miku, kjo s'pa s'ka nevoj për mikë, kjo që ka budala me gjithë men. Qa me bomo, qa me bomo? Pa me qa, qe fëll, hapi së shnis. Hape mund me kë shëshnia, linda unë i pari. Qarkëzimi më, qëre feste më, filloj baba tu qukëshu, tele, qa qua më s'ka pas ular, tele... Telegonë, telegonë. Jo, po teleben, që këtë telegonë më, tele kilogram, që është e më. Telegram më, homo, filloj tu qukë baba telegram. Familia na ushtu me i qunë, qefi mëdhë. Kur dulë kë? Filloj baba tu qukë prap telegramë. Me i dhërim të thellë, njoftoj mardhje në jetë të qunit ton të dytë, të shkartis me majmun. Për këtë! Unë i shkartis me majmun? Ti, pra ti! Unë? Po ti! Po ne kur shkojmë plajsh, këtë qa atraktim, lidhen gjithë kalemojt me prindi për dohe dhe thënë, sa lek bo me bo fotografi me këte ari unë. E ka leshin këtë në vlajsh, gjithë lesh! Po pëse strego këtë atën më, në plajsh më, nuk u latë njëri kur hytë këmë dejtë më, gjithë dilqin, zdite që me bo bashkia, ka morë kretari bashkis plajshit medalje për zotin, se e gjeti një të rrethu me tel plajshin, ku u latë këtë në një qkojtë, kujdes ka peshka qenë. Për katë.
s'kisha bon men me e thonë këte, pa e them. Kur hikim lokal me gratë për katëse, unë dhe ky, në veq që ti lejmë ne kamarierëve bakshish, na japin kamarierët bakshish mos me qumë o këte restorantere. Për zotin. Ha të pojtë. Po, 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 folun, folun. Kom dy kalamojt mrekullushën, po kom dhe i votër zjermi. Ora, qa ti bëjmë afrojnë këtë zjermi, aty përcëlojnë. Hikë mërë babë që anë e i themu nikni, hiqë në botë. Shkryën aty, mani fëmijët largë zjarit. Hiqë, mani fëmijët, shkryën më loj loj gjonash. Një ta gjëtë më në fund. Një të mërë fotografinë e këtinë të grusi i për votërës. 12 metra lërë kalamoj të shi në rofen për qef. Ja që të dini për këti. Një. Po ti e legjene, ti e pisa, ti e buri keqe. Ti e buri keqe, ti. Mirëmbrëma të nderuar të rishikues. Mirëmbrëma nga unë këtu në kasafytje humane nga unë pajtimja. E të hongër pikom i shala. Si na trombo, si na jale mikrofoni, s'kini turp. Ua? Kur keni ardhur juve, fillojnë pa unë përkoj emision e shpejt. Atëherë, mirë mbrëma! Notë dhe mirë biba! Ua! Po e të meshme, ku zunë gjë këta të dy? Jo? Po si ma nuk ku zunë, do me iqin nga puna. E të meshme, qa koincidencë dhe sot u zura unë me një shoqen time, po nese ju atregoj herës tjetër. Ju faleminderit që më patë këtu në emisionin tim ka sa fitje humane nga unë pajtimja pik pajton, e të më hongër pikon.